Miqtë e nderuar, përshëndetje dhe mirë se vini në zigzakun e radhës, kushtuar zgjedhjeve të jashtëzakonshme të 11 dhjetorit. Në ditën e 9 fushatës parazgjedhore, të gjitha partitë politike qofshin ato në koalicione apo si partitë të veçanta, vazhdojnë fushatën me qëllim të shpalosjes së ofertës së tyre parazgjedhore, me qëllim që në ditën e zgjedhjeve të fitojnë verdiktin e qytetarëve, verdiktin e popullit. Në kuadrin e ciklit të bashkëbisedimeve me lider të partive kryesore politike që marrin pjesë në këto zgjedhje, sonte kam nderin që të bashkëbisedoj me kryetarin e Lëvizjes Besa, zotin Bilal Kasami. Unë jam Siladin Xhezairi. Zoti Kasami, falënderit dhe mirë se erdhët në zigzag. Mirë se u gjeta, falënderit gjithashtu për ftesën në studio. Besoj se do të kalojmë një kohë të mirë në shpalosjen e platformës koalicionit Rilindja me Besë. Falënderit. Le të fillojmë me vlerësimin tuaj për këto 9 ditë të fushatës parazgjedhore. Cilat janë vlerësimet e partisë që ju e kryesoni? Vërtet që si koalicion Rilindja me Besë kemi bërë një fushat e cila vlerësoi se është një fushat model për subjektet politike këtu në Maqedoni. Ne filluam në mënyrën më të mirë të mundshme, në mënyrë impozante paraqitjen tonë, fillimin e kampanjës tonë në sallën VIP Arena në Shkup, ku mbi 15.000 simpatizant për krahës dhe antarë të koalicionit Trilindje me Besë e dhan një zëri për krahjen e tyre dhe treguan se këto zgjedhje do të jenë nën themi ndikimin apo singlën e koalicionit Trilindje me Besë. Dhe që nga i moment në takimet tona, të cilët i kemi pasur, fatkeqësi shkaku i kohës së dimrit në për ambjente të mbyllura, këto ambjente ka qenë të vogla për t'i përfshi të gjithë simpatizantët e këtij koalicioni në komunat gjithandej ku jemi prezent. Kjo më konkretisht ndodhi në komunën e Tarcës, kur ne ishim në një sallë e cila ishte pak, nuk ishte nga sallat e mëdha dhe ishte e vogël për t'i marrë të gjithë aktivistët tanë dhe u dasht që të improvizojmë një videobim jashtë salës që gjithme atyre cilët duhet të marrin pjesë të mund të ndjekin aktivitetin tonë. Dhe në rastet tjera ku ne kemi marrë pjesë, vërtet që është një kampanjë e cila na motivon që edhe më shumë të angazhohemi, që edhe më shumë të kontribojmë që në këto zgjedhje të rikthehet shpresa shqiptarëve të Maqedonisë, që në këto zgjedhje shqiptarët e Maqedonisë të dalin, të votojnë në mënyrë plebishitare, sepse vlerësojmë se tani më shqiptarët e Maqedonisë kanë një mundësi që të zgjedhin mes të mirës dhe të keqes, dhe jo si deri tani kur fatkeqësisht kanë qenë të detyruar që të zgjedhin mes dy të këqijave të keqen më të vogël. Zakonisht të gjitha partitë politike, si dhe Lëvizja që ju drejtoni, dalin me një optimizëm të tillë. Mirë po, është qytetari, është verdikti i popullit ai që në ditën e zgjedhjeve ka për të vendosur për më të mirin. Me qëllim të joshjes, le të themi kështu, zoti Bilali, të elektoratit shqiptar, cila është oferta juaj, me që ofertë dilni për para shqiptarve për të fituar besimin e tyre? Oferta e koalicionit Rilindje me Besë është një ofertë reale e mbështetur në një studim të mirëfillt të situatës në të cilën gjenden shqiptarët e Maqedonisë dhe ekonomia e Maqedonisë në përgjithësi. Një ofertë e cila nuk është ofertë e rastit, nuk është një listë dëshirash të paralizuara deri tani, por është një ofertë mbi të gjitha e cila do të mund të realizohet bazuar në realitetin në të cilin gjendemi ne. Vërtet që konkretisht në aspektin politik, koalicioni Rilindje me Besë
ofron platformën ridefinimi që nën kupton ridefinimin e këtij shteti si një shtet të barabartë mes maqedonasve dhe shqiptarëve, një shtet i cili do të krijojë drejtësi, mirëqenie për gjithë qytetarët e këtij vendi. Në aspektin ekonomik, koalicioni Rilindje me Besë gjithashtu ofron ridefinimin e tërsishëm të sistemit ekonomik të Maqedonisë, që nga ai qendror deri në atë lokal, një ridefinim i cili do të krijojë mirëqenie ekonomike edhe aq të munguar për qytetarët veçanërisht për rinin shqiptare në Maqedoni, e cila fatkeqësisht si mungesë e një mirëqenie të tillë, të cilën nuk mund ta gjej këtu në Maqedoni, çdo ditë më shumë po braktis trojet e tyre shekullore. Ridefinimi nënkupton që sistemi ekonomik do të jetë në shërbim të qytetarëve. Ne ofrojmë që përmes përkrahjes së kompanive të vogla dhe të mesme, të krijojmë vende të punës të cilat nuk do të jenë të ndikuara nga politika, nga partitë politike, por vende të punës të cilat do të ofrojnë dhe do të kërkojnë më të mirë në tregun e mbrendshëm këtu dhe do të punsojnë ata të cilat jo që janë antarë të ndonjë partie politike, militantë të partive politike, por do të punsojnë pjesën më kualitative të rinisë tonë, sepse po e shohim se çdo ditë më shumë kjo pjesë e rinisë intelektuale po na ikë rrugëve të Evropës. Ne ofrojmë një ridefinim edhe të sistemit financiar që nënkupton që përkrahja e këtyre kompanive, këtyre bizneseve, të mos jetë një përkrahje e kushtëzuar me orientimin e tyre politik, por të jetë një përkrahje e orientuar drejt bizneseve më të suksesshme, sepse vlerësojmë se nëse përkrahim bizneset e suksesshme, këta biznese do të krijojnë vendet e reja të punës. Gjithashtu, sa i përket decentralizimit, ne ofrojmë përmes ridefinimit që të kemi një decentralizim të mirëfillt të pushtetit qendror drejt atij lokal, sepse deri tani fatkeqësisht konstatimi jo vetëm i koalicionit Rilindje me Besë, por konstatimi përgjithshëm është se në Maqedoni këto 10 vitet e fundit nuk kemi decentralizim të mirëfillt, por kemi një dekoncentrim vetëm të përgjegjësive nga niveli qendror në atë lokal, kurse sa i përket pjesës tjetër më të rëndësishme asaj financimit të këtyre aktiviteteve të komunave tona, ngelet gjithashtu në nivelin qendror dhe duhet që të jenë në fatin apo në mëshirën e pushtetit qendror, ministrave të financave apo të dikastereve tjerë, të cilët përmes blok dotacioneve do të vendosin konform themi vullnetit të tyre, sa do t'ja transferojnë disa mjete buxhetore nga i qendror në lokal, edhe fatkeqësisht duke i pasur parasysh edhe preferencat politike apo në disa raste edhe përkatësin etnike të qytetarëve të cilët jetojnë ato komuna. Prandaj, ne vlerësojmë se përmes të gjithë këtyre themi ofertave tona sa i përket mirëqenjes së qytetarëve, do të rritet mirëqenja jo vetëm ekonomike, por do të rritet mirëqenja edhe e përgjithshme sociale, do të rritet niveli i kulturës shqiptare, niveli arsimit, shëndetësisë dhe kështu me radhë. Tingëllon shumë bukur këto fjalët që i thoni ju, kjo platforme juaja, megjithatë zoti Kasami, populli thot nga e thëna në të bërë një det i tërë. Përmendni ridefinimi po të zbërthehet, nënkupton në ndryshime rënjësore, ndryshim të sistemit, diçka që aktualisht në këtë vend thonë edhe njohësit e rrethanave është vështirë e realizueshme. Do të ndryshoni kushtetutën, do të ndryshoni ligjet? Vlerësoj se gjithçka është e mundur, prandaj jemi në politikë. Shkaku që deri tani nuk janë realizuar platformat dhe ofertat e deri tanishme, vlerësoj se ka qenë si shkak e asaj që deri tani me politikë nuk janë marrë ata të cilët është dashur që të merren me politikë. Deri tani me politikë janë marrë ata të cilët kanë parë interesin personal të përfitimeve personale dhe ja kanë arritur kësaj. Kurse sa i përket realizimit të mirave tona të përbashkët, interesit tonë të përbashkët si komp, si shqiptar këtu në Maqedoni, fatkeqësisht kemi dështuar, por kemi dështuar jo edhe aq nga mos gatishmëria e palës tjetër në cilën gjithmonë aludohet nga politikanët e deritanishëm, por dështimi ka ardhur shkaku i
politikanëve tanë të cilët në pa aftësinë e tyre për realizimin e platforme ofertave politike, ata gjithmonë janë referuar te pala Maqedonas se nuk ka gatishmëri. Unë vlerësoj se po të kemi politikan të aftë, politikan të cilët nuk do të pranojnë që të jenë të shantazhuar, politikan pa hipoteka, vlerësoj se është i mundur ridefinimi i Maqedonisë, një ridefinim i cili përfundimisht do ta bënte Maqedoninë edhe shqiptare po aq sa Maqedonase. Nuk mu përgjigjet në pyetjen. Do të këmbgulni në ndryshimin e kushtetutës, ndryshimin e ligjeve apo posedoni ndonjë shkop magjik që me një televizor gjendja të ndryshoj? Ne do të insistojmë që tek pala Maqedonase për të ulur, për të biseduar për qeverinë të gjejmë mirëkuptimin dhe gatishmërinë për ridefinimin e këtij shteti. Një ridefinim që patjetër që nënkupton ndryshime, themi, rrënjësore të sistemit politiko, juridiko, kushtetues të këtij vendi, duke nisur nga kushtetuta e deri në ligjet të cilat tangojnë çështjet etnike të shqiptarëve të Maqedonisë. Dhe kjo nënkupton që tek pala shqiptare tani më ka një faktor të rëndësishëm i cili do të kontriboj që ky ridefinim i Maqedonisë të ndodhë. Por, gjithashtu, ne vlerësojmë se nëse në palën shqiptare ka një faktor këmbgulës që Maqedonia do të duhet pa tjetër të jetë një shteti barabart, një shteti të drejtës, një shtet i mirëqenjes, pa tjetër që edhe në palën Maqedonase do të gjendet një bashkëbisedues i cili do të jetë i gatshëm për ridefinimin e këtij shteti, një ridefinim që po e përsëris nënkupton ndryshime rrënjësore që nga dokumenti bazë e deri në dokumentet përcjellëse. Zoti Kasami, nuk jeni i ri në skenën politike të shqiptarve këtu në Maqedoni dhe nuk është e thënë se nuk i dini zhvillimet që e kanë pru Maqedoninë deri në këtë derëxhe. Pyetja ime është, keni takatin politik që të impononi këto ndryshime apo e keni matur pulsin tek partitë në radhë të parë Maqedonase se mund të bëhet diçka në këtë rrafsh, sepse përvoja e deritanishme ka lënë të kuptohet se kryesisht tek pala Maqedonase, edhe për shkak të numrave, deri tani nuk ka pasur gjithaq vullnet politik për t'i vënë në jetë këto angazhime që për hir të së vërtetës nuk mund të thuhet se janë vetëm të lëvizjes suaj. Vlerësoj se subjektet e deritanishme veçanërisht ajo e cila është për momentin në pushtet, ka pasur të gjithë potencialin, të gjithë mekanizmat e mundshëm që mund të ketë një subjekt politik që të bëjë ndryshimet e nevojshme që edhe shqiptarët në këtë shtet të ndjehen të lirë, të ndjehen të barabartë me të tjerët. Por, ajo e cila ka qenë si problematika në gjithë këtë, themi, rrugtim politik tonin, veçanërisht të 10 vitet e fundit, kanë qenë aktorët politik shqiptar të cilët kanë pranuar fatkeqësisht që të jenë të shantazhuar. Ne dim që në vazhdimësi, këto 10 vitet e fundit, se si janë bërë bashkëbisedimet për themelimin e qeverisë, për formatimet e qeverisë, ne ku e pamë se gjithmonë në palën tjetër, në palën Maqedonase, është pranuar që të jetë shef i bisedimeve drejtori i Shërbimit Sekret Maqedonas, i cili doli nga përgjimet se për çdo funksionar shqiptar ka pasur një dosje, ka pasur një dokument apo një dosje për t'i shantazhuar ata dhe pam se këta funksionar shqiptar ishin të gatshëm që të pranojnë edhe stemën e Luanit. Ta detironi të zëm vëmëron apo LSDM-n që nesër në rast fitoreje t'i pranojnë këto kushëzimet që... Nuk vlerësoj si janë kushtime, vlerësoj si janë kërkesa për të ardhmen e Maqedonisë, një të ardhme ku edhe shqiptarët do të mund të kontribojnë për ndërtimin e këtij shteti të barabartë. Dhe vërtet që të hudhe topi gjithmonë në palën Maqedonase, unë nuk e shoh se është, themi, korekte politikisht, sepse faji dhe votën shqiptare që kanë dhënë partisë shqiptare dhe fajin ata e kërkojnë tek partia shqiptare ashtu siç ndodh këto ditët e fundit ku shqiptarët me të madhe po rreshtohen krah koalicionit Rilindje me Besë. Ne vlerësojmë se nëse subjekti politik shqiptar ka funksionar të cilët do të jenë të gatshëm që të qëndrojnë stoik në bisedimet për formatimin e qeverisë dhe bisedimet për ndërtimin e të ardhmes të shteti, nuk do të pranojnë
që të shantazhohen nga pala Maqedonase, po edhe sikur të ketë tentime të tilla, unë vlerësoj se në Maqedoni është i mundur i definimi i këtij shteti. Por me politikan të cilët pranojnë që të shantazhohen, që pastaj këtë pozicion politik ta shfrytëzojnë vetëm për përfitime personale, ne e pamë se vetëm në disa raste politikanët bartës të proceseve politike shqiptare këtu në Maqedoni nga dy tender, siç është rasti me Magjar Telekomin, kanë marrë mbi 5 milion euro çdo njëri nga këta dhe sot kanë procedime penale para gjykateve amerikane, nuk mund me politikanë të tillë të realizohen çështje kombëtare. Është drejtësia ende se ka thënë fjalën për këtë. Është procedim penal para drejtësisë amerikane dhe do të dalin rezultatet, unë nuk paragjykoj rezultatin final. Prandaj vlerësoj se me politikanë të tillë, të cilët kanë precedent penal, të cilët janë me dosje para prokurisë publike speciale, nuk mund të realizohen çështjet kombëtare. Edhe po të ketë të tillë në lëvizjen Besa dhe në koalicionin Rilindje me Besë, ata politikanë do të duhet vetë të ballafaqohen me të kaluarën e tyre dhe në asnjë moment unë si kryetar nuk do të toleroj që hipotekat individuale të çdo funksionari televizës Besa të bëhen hipotekat të subjektit cilin drejtoj dhe përmes kësaj të bëhen edhe hipoteka gjithë shqiptarve. Prandaj vlerësoj se ajo e me cilën ne jemi ballafaquar në të kaluarën ka qenë që funksionarët e partisë shqiptare në pushtet hipotekat e tyre personale i kanë bartur tek partia dhe kjo është bartur si hipotekë shqiptarëve dhe për këto 15 vite ne ballafaqohemi me dështime të njëpasnjëshme. Tani më në skenën politike është një subjekt politik i cili do të ballafaqohet me çështjen shqiptare këtu në Maqedoni dhe detyrimisht edhe pala maqedonase duhet ta pranojë këtë realitet. Për hirtë së vërtetës jemi në fushat parazgjedhore. Pa tjetër që jemi në fushat parazgjedhore dhe vlerësoj se në këtë ofertë parazgjedhore, oferta e koalicionit Rilindje me Besë është një ofertë më e mirë, jo vetëm si platformë politike, por edhe barcit e këtij procesi janë më të mirët që i kanë shqiptarët e Maqedonisë. Zoti Kasami, besoj se pajtoheni me fjalën e urtë tonën që thotë bashkimi bën fuqinë. Përse opozita shqiptare në Maqedoni, 4-5 forca politike, në këtë prag zgjedhjesh nuk ja dolën të arrin një gjuhë të përbashkët në mënyrë që t'i kundërvëheshin partisë aktualisht kryesore të shqiptarëve në Maqedoni, Bashkimit Demokratik për Integrim. Ka pasur akuza të ndërsjela në këtë rafsh. Vlerësoj se perceptimi shqiptarëve të Maqedonisë nuk është konsistent me këtë të cilën ju e thoni dhe disa të tjerë. Shqiptarët e Maqedonisë e kuptuan se u bë bashkimi i tyre përmes koalicionit Rilindje me Besë dhe këtë bashkim ne po e shohim çdo ditë më shumë në aktivitetet tona parazgjedhore. Këtë bashkim të shqiptarëve të Maqedonisë dhe jo të disa liderëve politik e treguam edhe me aktivitetin me hapjen e kampanjës tonë para zgjedhore para mbi 15.000 aktivistëve. Se në këto zgjedhje shqiptarët dalin me 5 lista politike, të paktë janë ata subjekte politike, jo vetëm në kampin shqiptar, por edhe në atë Maqedonas që kanë arritur që kampanjat e tyre të fillojnë në një sallë me mbi 15.000 aktivistë, në një sallë të cilën e tregon suksesin dhe dështimin e një subjekti politik. Ju e dini se edhe Partia Shqiptare në pushtet para 2 ditëve para neve, po e dim se sa e mbushi një sallë ku nëse mirni krahasoni do shifni se konventa e tyre ishte me drita gjysmë të fikura që të mbulojnë dështimin e tyre për edhe nga tabori i tyre kanë kundër argumente për partinë tuaj. Kur në vite tjera ata kishin njerëz që qëndronin edhe jashtë sallës ashtu si ndodhi me konventën. Ju vërtet mendoni se mbushja e sallës ju apo edhe parti tjera që e kanë mbushat të sallë vërtet mendoni se ajo është legjitimim? Garanci 100% se do t'i fitoni zgjedhjet edhe ju edhe ata që e kanë mbushur? Është një indikator shumë i rëndësishëm për përkrahjen populore që i jepet një opsioni politik. Indikator tjetër gjithashtu i rëndësishëm është edhe proteste 9 majit, kur ne si Lëvizje Besa bashkë edhe me subjekte tjera arritëm që para qeverisë Maqedonisë të nxjerrim mbi 30.000 shqiptarë. Indikator gjithashtu i rëndësishëm është edhe tubimet tona në nivel komunal, ku ne kemi, dhe më thonë, tubime impozante në çdo komunë, në çdo fshatë, në çdo lagje të Maqedonisë, ku janë shqiptarët e Maqedonisë. Kasami nuk mu përgjigjet. Është domethënës fakti që shqiptarët, unë po them me fajin e tyre, në këto zgjedhje dalin me 5 lista kandidatësh për deputet?
Unë vlerësoj se shqiptarët e Maqedonisë në këto zgjedhje kanë dy alternativa, dy oferta. E para është... Se cila parti e thotë këtë që tonë? E para është që mjafton mos të votojnë BDI-n dhe të djegin votën e tyre. E dyta është se votat e duja do të digjen. Dhe e dyta është që votën të japin koalicionit Rilindje me Besë, një koalicion që çështjen shqiptare në Maqedoni një herë për gjithmonë do të futë në binar të duhur. Se nuk ja dolet të arrini afrim pajtimin mes, le të themi, aleancës shqiptare që kanë një koalicion tre partijak, pse jo edhe me Partinë Demokratike Shqiptare? Unë vlerësoj se shqiptarët e Maqedonisë mjaft kanë informatat e mjaftueshme sa i përket bashkëpunimit opozitar. Për mua është më me rëndësi oferta politike e këtyre subjekteve dhe shqiptarët më e kanë kuptuar se cila është ofertë të cilën ata pas të cilës ata do të rreshtohen. Vlerësoj se në këto zgjedhje shqiptarët e Maqedonisë kanë shumë të lehtë që të zgjedhin mes të mirës dhe të keqes, ashtu siç nuk ka qenë në të kaluarën kur kanë qenë të detyruar që të votojnë mes dy të këqijave të përzgjedhin më të keqen më të vogël. Tani më, me daljen në skenën politike të Lëvizjes Besa dhe koalicionit Rilindje me Besë, shqiptarët nuk do ta humbin dhe nuk do ta djegin votën e tyre sepse kanë një ofertë e cila një herë përgjithmonë çështjen shqiptare këtu në Maqedoni do ta rikthejë në binar të duhur. Nuk ju duket pak politikisht e paqëndrueshme fakti se përçat një parti Rilindjen Demokratike, Kombëtare, e morët një pjesë të saj në gjirin tuaj? Nuk e vlerësoj të tillë sepse për ne bashkimi nuk nënkupton bashkim të individve, bashkim të liderve apo kryetarëve të partive politike, nënkupton bashkim me popullin shqiptar këtu në Maqedoni. Edhe sa i përket këtij subjekti, cilin ju e përmendni, ne u bashkuam me antarësinë, me strukturat e këtij subjekti politik dhe në anën tjetër ngeli vetëm kryetari i saj me vulën të cilën ja dhan ki pushtet, kjo drejtësi e pa drejtë këtu në Maqedoni. Me cilën parti shqiptare në Maqedoni keni bashkëpunim? Ne jemi të hapur për bashkëpunim me gjithë partit shqiptare në këtu në Maqedoni, e kemi thënë edhe po e themi hapur, që nuk jemi të gatshëm të bashkëpunojmë për momentin vetëm me BDI-n me këtë leadership që e ka, që nga momenti kur do të pastroj ky leadership me gjithë të kaluarën kriminale, me gjithë ata procedurat të hapura para gjykatave të vendit dhe atyre ndërkombëtare, ne nuk kemi paradgjikime as tek partitë politike shqiptare, po as te ata maqedonase dhe jemi të gatshëm të bashkëpunojmë me çdo subjekt politik të cilët do të dalin, leadershipi të cilave do të dalë i pastër nga gjithë këta lëndë të hapura veçanërisht para prokurorisë publike speciale. Zoti Kasami, askush nuk është fajtor për para se këtë të thot gjykata. Këtë e theme dhunë, por, derisa nuk thot gjykata fjallën e fundit, sepse ne kemi dyshimet të bazuara dhe të faktuara se këta lider politik janë të inkriminuar në raste shumë të rënda dhe vlerësojmë se derisa gjykatat dhe sistemi gjyqësor nuk e thot fjallën e fundit, këta lider ose duhet të marrin përgjegjësinë politike dhe të largojnë vetë nga skena politike ose shqiptarët e Maqedonisë do t'i largojnë nga skena politike. Është fakt se integristët kanë dominuar skenën politike shqiptare deri tani, është fakt se PDSH-ja është renditur e dyta. Si do t'i bindni votuesit shqiptar që po na ndjekin në këto momente që t'ju votojnë juve e jo ata? Votuesi shqiptare ka kuptuar dhe është i bindur, me aktivitetet tone dhe përkundër presionit të përditshëm që ju bëhet, ata kanë vendosur dhe janë rreshtuar në anën e të drejtës, në anën e koalicionit Rilindje me Besë, dhe unë jam i sigurt që këtë rrugtim të cilin e kemi nisur, me 11 dhjetor do të avullosim me një fitore, jo të koalicionit Rilindje me Besë, por një fitore të cilin ju a dedikojmë të gjithë shqiptarëve të Maqedonisë. Për këtë zakonisht bashkëbiseduesve në këtë prak fushate, ju them të presim e të shohim, pyetje e radhës për ju është, cilat janë specifikat e programit tuaj zgjedhor që, si pas jush, nuk i posedojnë partitë e tjera, dhe sa jeni të gatshëm që këto specifikat i mbani konstante pavarësisht nëse ju vini në pushtet apo ngelni në opozit?
Ajo që e përmenda edhe më herët ka të bëjë me ofertën tonë ridefinimin Por e këtij shteti. Por çka nëse nuk pranohet nga pala Macedonisë? Vlerësoj se çështja e pranimit apo mos pranimit të një oferte politike nuk është e njashme, por është një proces kompleks i cili ndodh në proces të bisedimeve për formatimin dhe themelimin e një qeverie në të ardhmen. Unë vlerësoj se ne si koalicion Rilindje me Besë kemi potencën e mjaftueshme që këtë ofertë politike ridefinimin e këtij shteti ta çojmë deri në fund. Vërtet që oferta jone nuk është një ofertë folklorike, nuk është një ofertë e cila mbështetet në dëshirat e shqiptarëve, por mbështetet në një realitet ku shqiptarët e Maqedonisë tani më kanë intelektual të mirëfillt, kanë profesionist të mirëfillt dhe kanë një rini të mrekullueshme e cila është e nivelit të lartë etiko-moral, të cilët janë të gatshëm që përmes politikës të realizojnë interesat tona apo ëndrrën tonë shekullore. Vërtet që përmes ridefinimit ne kemi arritur të kemi një ofertë më të mirë të mundshme, një ofertë e cila sot është pjesë e bisedimeve, pjesë e debateve publike gjithandej në Maqedoni. Nëse keni përcjell edhe fjalimet në përtubimet edhe ish kryeministri Maqedonisë nuk e dia kalon ndonjë tubim zgjedhor të tij parazgjedhor ku ai nuk përmend ridefinimin e këtij shteti edhe nga këtu nga studia e juaj po u them që ridefinimi i Maqedonisë do të ndodh me apo pa vullnetin e ish kryeministrit të Maqedonisë nga radhët e vëmëros, sepse ky ridefinim është një nevoj imediat e Maqedonisë, një nevoj që edhe shqiptarët e Maqedonisë të jenë me shtet formues të jenë të barabart me Maqedonasit, sepse ndryshe Maqedonia nuk ka të ardhme. Aspekti tjetër, që gjithashtu është pa që i rëndësishëm sa platforma, ka të bëj edhe me kuadrot të cilët ne i ofrojmë që të jenë në ball të proceseve politike. Fatkeqësisht, mënyra e politikëbërjes së deritanishme ka pru situatën ku vetëm ata, ajo pjesë e shoqërisë, të cilët kanë qenë të gatshëm që të futen në politikë për interesa të tyre personale, për përfitime të tyre personale, për të marrë një diplomë fakulteti, për të marrë një master apo doktoraturë që pastaj të bëhen pedagog në universitete të ndryshme, vetëm ajo pjesë e cila ka hirrë në politikë përmes lopatës, përmes asaj që ka punu si taksi, nuk duhet të keq kuptomi, më thonë, kam respekt të plot për gjithë këta profesione, por ka hirë me këtë profesion dhe ka dalë pastaj si milioner, vërtet që tani më shqiptarët e Maqedonisë kanë një rini intelektuale dhe tani më shqiptarët e Maqedonisë e kanë kuptuar se me politikë nuk duhet të meren ata të cilët janë pjesa më ulët të shoqërisë. Përkundrazi, me politikë duhet të meren të mirët dhe tani më rreth koalicionit Rilindje me Besë janë rreshtuar më të mirët që i kanë shqiptarët e Maqedonisë. Si në aspektin profesional, edhe në aspektin etiko-moral dhe kjo është specifika të cilë, përmes të cilës ne do ta bëjmë ridefinimin e Maqedonisë. Oponentët tuaj politik kur ju dëgjojnë juve, nuk hezitojnë të thonë se në Besë janë praktikisht ata individ që kanë dështuar në karrierë, të bëjnë karrierë politike në partit e tjera, në dy partit e tjera shqiptare dhe tani janë rreshtuar të kju, nuk ju përjashtojnë në madjas juve. Nëse dështim në karrierën politike në nënkupton që edhe individ të tilë të cilët nuk janë pajtuar me këtë subjekt politik me projekte antishqiptare, me raste të montuara si Sopoti, si Monstra, me raste të montuara si Brodeci e kështu me radhë, vërtet që mund të themi se edhe individ të tillë kanë qenë të dështuar. Por, nëse me dështim nënkuptojmë që individ të tillë të cilët sot janë në lëvizjen Besa, janë profesor, janë doktor, janë profesionist të realizuar në jetën e tyre personale dhe sot janë pjesë e koalicionit Rilindje me Besë, individ të tillë të cilët nuk kanë pranuar që të jenë krah të tjerëve, të cilët ne e dimë se si kanë marrë diplomat e tyre, të cilët nuk e dimë edhe a kanë diplomat të universitara apo edhe të tjera, të cilët përmes asaj që kanë qenë militant të Partisë Shqiptare në pushtet duke ndejt kafeterive pranë universiteteve i kanë marrë edhe diplomat, i kanë marrë edhe master edhe doktoraturat dhe fatkeqësisht sot janë pedagog në këto universitete vërtet që mund të quajmë të dështuar. Por ajo që vlerësoj unë se gjithë këta individ të cilët sot janë në lëvizjen Besë dhe në koalicionin Rilindje me Besë janë më mira që ka pas shqiptarët e Maqedonisë dhe të cilët në asnjë moment nuk janë pajtuar me dështimet të cilat ju a ka imponuar kjo parti shqiptarëve apo këto parti shqiptarëve. Miqtë e nderuar, jeni me programin Zigzag
ky emision ju kushtohet gjatë kësaj periudhe zhvillimeve parazgjedhore në prag të zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Ditëve të kaluara në këtë studio kanë qëndruar edhe përfaqësues të partive të tjera politikeve. Ditëve të ardhshme gjithashtu do të mundohemi të sjellim edhe përfaqësues të forcave të tjera politike pjesëmarrëse, ndërsa sonte me mua në studio është zoti Bilal Kasami, kryetar i lëvizjes Besa që garon në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Zoti Kasami, le të flasim pak për partinë tuaj, edhe pse e sapo dal në skenën politike, figuron si një parti goxha e pasur. Vërtet jeni shumë të pasur? Nëse me pasurinë nuk kuptoni atë që krahë lëvizjes Besa dhe këtij koalicioni janë rreshtuar mira shqiptarë, vërtet që është pasuria jonë dhe krenohemi me këtë pasuri. Nëse flasim për aspektin financiar edhe me këtë aspekt, vërtet që krenohemi, sepse shqiptarët e Maqedonisë e kanë identifikuar lëvizjen Besa si një projekt kombëtar. Dhe shqiptarët e Maqedonisë janë të gatshëm që ta finansojnë, ta përkrahin lëvizjen Besa dhe këtë koalicion, ashtu si që kanë përkrahur edhe projektet e deritanishme kombëtare këtu në Maqedoni, duke nisur nga subjektet e para politike në vitet e 90-ta, duke vazhduar me Universitetin e Tetovës dhe duke vazhduar më tutje edhe me luftën e Dimnjishit. Po ata shqiptarë, po ajo, ata mërgjimtar, po ata biznismen afarisë shqiptarë, të cilët i kanë përkrahur të gjithë këta projekte kombëtare këtu në Maqedoni, shqiptare këtu në Maqedoni janë, po ata të njëjtë të cilët sot e përkrahin lëvizjen Besa dhe koalicionin Rilindje me Besë, dhe më lejoni që nga studia ju t'i falemendroj të gjithë publikisht, t'i falemendroj për atë përkrahje e cila na jep forcë, e cila na jep vullnet, që të vazhdojmë edhe më tutje edhe përkundër presionit që ju bëhet këtyre themi aktivistëve apo përkrahësve të këtij koalicioni nga struktura të pushtetit, veçanërisht atyre shqiptare. Besoj se i keni dëgjuar edhe akuzat oponentëve tuaj politikë, të cilat mund të reduktohen atë se financimin e merrni nga jashtë dhe nuk hezitohet të drejtohet gishti nga Turqia. Vërtet që është e pamoralshme që këtë kritik ta bëjnë politikanë, të cilat kanë afera korruptive, politikanë të cilët kanë procedime penale edhe para gjykatave amerikane, ata të cilët arritën që çështjen shqiptare ta denigrojnë në këtë nivel kaq të ulët. Vlerësoj se shqiptarët e Maqedonisë e kanë shumë të qartë se nga financohet lëvizja Besës, sepse ata çdo ditë vinë dhe na ofrojnë përkrahjen e tyre. Mërgjimtarët tanë e kanë shumë të qartë nga financohet lëvizja Besës, sepse ata vinë çdo ditë nga mërgata dhe na përkrahin edhe në aspektin financiar. Vlerësoj se Partia Shqiptare në pushtet e ka të kotë me këtë shpifje që mundohet t'ja bëj koalicionit Rilindje me Besë dhe Lëvizjes Besa, sepse kjo është shumë e cekët, sepse shqiptarët e Maqedonisë e kanë shumë të qartë se Lëvizja Besa si një projekt kombëtar shqiptar përkrahet nga vetë shqiptarët, dhe të gjithë këta spekulime dhe këta shpifje vetëm se ju kthehen si bumerang, dhe çdo ditë më shumë ata po ballafaqohen me dështimin e tyre. Një kritik tjetër që mund të dëgjohet aty këtu, jo vetëm nga partia aktuale shqiptare në pushtet, është se i mëshoni bukur shumë edhe elementit fetar. Ne si Lëvizje Besa, që nga dalja në skenën politike, tani më edhe si koalicion Rilindje me Besë, nuk e fshehim se jemi një parti konservatore, një parti e cila në platformën tonë e kemi mbështetje në besimin në Zot dhe vlerat familjare shqiptare këtu në Maqedoni. Unë nuk vlerësoj se kjo është keq përdorim i fesë dhe religionit. Përkundrazi, ne jemi ballafaquar në të kaluarën kur lider të cilët edhe sot janë në skenën politike, të cilët në vend që të ofrojnë platforma politike, ata dalin me fjalë ashtu siç e njeh populli, tregojnë ders para elektoratit, ata të cilët bërtasin edhe me një fjalor, themi, ekstrem religios, dhe vërtet që këta politikanë të na akuzojnë në si Lëvizje Besa se jemi, themi, subjekt i cili përdor fen, është mbi më shumë se hipokrizi. Ne si Lëvizje Besa dhe koalicion Rilindje me Besë në asnjë moment nuk do të tolerojmë
të keq përdoret feja për çështje politike, sepse vlerësojmë se themi keqpërdorimi i fes në politikë është i patolerueshëm në një shtet laik sekular siç është Maqedonia. Dhe kjo ndodh vetëm në ato momente kur ofertat politike janë të pamjaftueshme, kur subjektet politike veçanërisht ajo në pushtet në vend që të japë llogari për gjithë dështimet e deritanishme, poplit i tregon se kush do të futet në fer e kush në parajs. Ata duhet i tregojnë se përse jetën e shqiptarëve të Maqedonisë e bën fer për këto 15 vite sa janë në pushtet. Ju përsëri, po ju pyes, keni atë shkopin magjik që jetën tonë nesër nëse fitoni do ta bëni parajs të kësaj dynjaje? Ne ju ofrojmë angazhimin tonë, sakrificën tonë, të gjithë bagazhin tonë profesional dhe moral që jetën e shqiptarëve të Maqedonisë ta bëjmë më të mirë se sa që e bën këta të cilët po kalojnë dhe po shkojnë në histori. Një pyetje tjetër që mund të shtrohet është kur është fjala për partin tuaj, zoti Kasami, është edhe çlidhje keni me partin e presidentit të Turqisë apo edhe me oponentin e ti politik Fethullah Gülen-in? Nuk mendoj se është një çështje për momentin se a ka ndonjë subjekt politik shqiptar ndonjë lidhje formale me subjekt nga Turqia, nga shkaku që subjektet tjera shqiptare subjekte tjera shqiptare këtë miqësi dhe këtë partneritet strategjik të shqiptarve dhe të shtetit shqiptar me Turqinë fatkesish nuk e kanë shfrytzuar në interes të shqiptarve, por në interes të tyre personal. Ne si Lëvizje Besa dhe Koalicion Rilindje me Besë deri tani nuk kemi pasur asnjë kontakt dhe relacion formal me ndonjë parti nga Turqia, por ne nuk themi se nëse nesër jemi pjesë e pushtetit ku në Maqedoni, nëse nesër jemi pjesë e institucioneve në Maqedoni, nuk do të bashkëpunojmë me partitë të tjera jashtë Maqedonisë, qofshin ato në Turqi, po pse jo edhe në Evropë, por kjo do të jetë gjithmonë në kuadër dhe në interes të çështjes shqiptare këtu në Maqedoni. Me cilët parti në rajon, me parti shqiptare, keni vendosur ura bashkëpunimi? Ne kemi kontakte dhe komunikim të mirëfillt me gjithë subjektet politike të cilat janë të përafërta me programin dhe platformën e Lëvizjes Besa dhe Koalicionit Rilindje me Besë. Kemi relacionet të mira me një parti të cilën e vlerësojmë se një është parti me orientim kombëtar në Shqipëri, si që është PDU, e zotri Shpëtim Idrizit dhe subjekte të ngjashme të cilat janë një subjekte të përafërt apo si motra të Lëvizjes Besa dhe Koalicionit Rilindje me Besë. Zoti Kasami, në këto zgjedhje listat që i ofrohen listat e kandidatëve nga partitë politike shqiptare, por edhe maqedonase, posedojnë edhe emra figurash nga më të ndryshmet të meritokracisë apo besnikërisë partijake. Po ju pyes juve për një koment të shkurtër, si e vlerësoni pranin e shqiptarve në listat kandiduese të LSDM-s konkretisht, dhe të një shqiptari ortodoks në listën e Bashkimit Demokratik për Integrim? Vlerësoj se derisa ka çështje të hapura në nivel kombëtar këtu në Maqedoni apo për të drejtat tona kolektive si shqiptar, edhe zgjidhja e këtyre problemeve duhet të bëhet në nivel të një marrëveshje mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Sidoqoftë, çdo themi opsion tjetër individuali, çdo shqiptari apo maqedonasi është një drejt personale. Por atë të cilën ne ofrojmë si koalicion Rilindje me Besë, ofrojmë që çështjen shqiptare ta zgjidhim me një marrëveshje mes shqiptarëve dhe maqedonasve, dhe ndoshta në të kaluarën kur do të absolvohen të gjithë problemet tona si kom, si aspekti gjysor, flamuri dhe gjithë identiteti jon si shqiptar të bëhet pjesë e identitetit shtetëror, kur do të zgjidhen të gjithë problemet tona kombëtare, kur do të ngelin për të diskutuar në të ardhmen problemet në nivelin qytetar, ndoshta do të ishte kuptueshëm. Por tani në këto rrethana kur shqiptarët ende
që dje ishte dita e flamurit, ende flamurin kombëtar me ligje kanë të sankcionuar që detyrimisht duhet të jetë më i vogël se ai shtetëror, kur gjuhën e kanë të sankcionuar që të përdoret vetëm në nivel shumë të kufizuar dhe shumë probleme tjera etnike, vlerësoi se para së gjithash duhet të ketë një marrëveshje mes shqiptarëve dhe maqedonasve, një marrëveshje e cila do të garantojë të drejtat tona kolektive si shqiptar, që pastaj të vi ajo kohë, ajo mundësi që të mund të ketë, themi, aderime të shqiptarëve në parti politike maqedonase apo edhe të maqedonasve në parti politike shqiptare. Si do t'i përgjigjeshit një teleshikuesi tanë që në këtë që përna ndjek në këto momente, që parafërsisht do të mund t'ua bënd të këtë pyetje në vim. Si mendoni të bëni marveshje me palën Maqedonase, kur realisht nuk keni marveshje politike ndërshqiptare këtu, tek ne? Dhe një duke marë parafërsisht faktin se në këto zjedhje partit politike shqiptare dalin me 5 oferta të ndryshme. Duhet të kemi diçka të qartë, jemi një sistem plural, demokratik, që nënkupton oferta të ndryshme politike. Por nuk vlerësoj se vetë ekzistenca e më shumë listave zgjedhore nënkupton detyrimisht edhe përçarjen e votës, sepse unë kam besim të plot tek votuesi shqiptar dhe votuesi shqiptar në këto zgjedhje do të votoj me inteligjencë të lartë dhe do të votoj vetëm atë ofertë politike të cilën ata do të vlerësojnë si më të mirë. Vërtet që në një sistem plural të kërkosh që të ketë vetëm një list apo dy lista zgjedhore është një mendësi e sistemit të kaluar politik, dhe po edhe më shumë, po sido që të jetë, besoj se në këtë shumësi të ofertave politike nuk është detyrimisht që votuesit do të japin votën e tyre të ndarë në çdo subjekt të baras, sepse atëherë nuk ka logjik edhe kampanja parazgjedhore, nuk ka logjik që një subjekt politik në tubimet e veta, i bën tubimet e veta me 20.000 aktivist dhe një subjekt tjetër me 20 aktivist, dhe ne shohim se ofertat politike janë diçka tjetër, dhe ajo për të cilën do të përcaktohen votuosit është krejtësisht tjetër. E njëjta është edhe si në biznes, ka shumë kompani të cilat po hapen edhe po mbillen, mirë po tregu është ai i cili dikton se kush do të jetë i suksesshëm, dhe në këto zgjedhje unë vlerësoj se në tregun politik shqiptar, votuesi shqiptar e ka identifikuar se për kënd do të votoj dhe nuk do të ketë përçarje të votës, sepse vota do shkoj për koalicionin Rilindje me Bes. Nuk u adresohet vetëm juve kjo pyetje në vim, zoti Kasami, me gjitha të njohësit e rrethanave, e sistemit zgjedhor, çfarë është aktualisht në fuqi, thonë se u përket përgjegjësia të gjitha partive politike, përfshirë dhe partinë tuaj, për atë që do të pasoj si analizë pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit, për shkak se hiq njësin numër 6, shumë vota shqiptare, le të them figurativisht, do të digjen. I bënë ju në besa këto analiza? Dhe kush do të mbaj përgjegjësin? Po e përsëris, nuk vlerësoj se do të digjen vota në zonën zgjedhore numër 5, sepse tani më shqiptarët në zonën 6 apo edhe në zona tjera, sepse tani më shqiptarët nuk përzgjedhin mes ditë të këqijave të keqen më të vogël, por përzgjedhin mes të keqes dhe të mirës, dhe kjo do të jetë një shtesë që shqiptarët e Maqedonisë të dalin në masovitet të votojnë, dhe kjo do të bëjë që shqiptarët e Maqedonisë të rrisin numrin e përfaqësuesve të tyre në parlamentin e Maqedonisë, dhe kjo do të bëjë që shqiptarët e Maqedonisë mos i kenë 20 deputet të heshtur në parlament, por t'i kenë 20 deputet të koalicionit Rilindje me Bes, të cilët do të jenë zëri i tyre, të cilët çështjen shqiptare këtu në Maqedoni do ta bëjnë çështje shtetërore. Të presim e të shohim minutat e fundit qëllimisht e lash këtë çështje. Nëse mes forcave politike shqiptare këtu në Maqedoni ka dallime nga më të ndryshme, të paktën verbalisht të 5 liderët jeni dakord se Maqedonia duhet të integrohet në NATO, të integrohet në Bashkimin Evropian.
Cilat janë qëndrimet e partisë që ju drejtoni kur është fjala për këtë proces të stërzgjatur të integrimit euroatlantik që ka për barierë fillestare çështjen e shumë debatueshme të emrit të debatueshme për Athinën zyrtare. Vlerësoj se nuk është e rastësishme kjo stërgjatje veçanërisht këto zhvillime retrograde që ndodhen këto 10 vitet e fundit. Nëse kemi parasysh që në qeveri apo në bashkëqeverisë janë dy subjekte të cilat njëra edhe publikisht këto vitet e fundit, ditët e fundit, po del me disa qëndrime përmes përkrasve, analizve të cilat përkrajnë këtë subjekt politik se Maqedonia ndoshta edhe ka alternativë tjetër si që është bashkëpunimi apo afrimi i komunikimit dhe bashkëpunimit me Rusin apo edhe diçka tjetër. Dhe në anën tjetër nëse kemi parasysh që si bashkëqeverisës në koalicion është një parti shqiptare e cila në mendësinë e saj politike e dim se çfarë qëndrimi ka karshi partnerve europian dhe atyre amerikan, nëse kemi parasysh që këta janë ata lider të cilët për ideolog i kanë Leninin, i kanë Stalinin, i kanë Enverin, të cilët ne dim se çfarë qëndrimi kanë pasur karshi Evropës dhe Amerikës. Vlerësoj se me ardhje në skenën politike të koalicionit Trilindje me Besë, të Lëvizjes Besa, orientimi i Maqedonisë një herë për gjithmonë do t'i rikthehet asaj e cila është përcaktim absolut i shqiptarve të Maqedonisë dhe ajo që Maqedonia një herë për gjithmonë t'i rikthehet rrugtimit të saj drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Që të ndodhë kjo, ne vlerësojmë se koalicioni Rilindje me Besa apo Lëvizja Besa do të jetë pjesë e bisedimeve edhe për zgjidhjen e çështjes së emrit, sepse nuk vlerësojmë se emri i Maqedonisë është e drejtë ekskluzive e komunitetit Maqedonas, përkundrazi është një problem shtetëror të cilin do duhet të zgjidhim bashkërisht që të tejkalohet edhe kjo çështje dhe Maqedonia të jetë pjesë e familjes së suksesshme evropiane. Zoti Kasami e thon të gjithë, por pyetja hamletiane do të thosha është që shtrohet është si? Pashtu si do të ndodhë edhe ridefinimi i këtij shteti, po ashtu edhe si do të ndodhë që Maqedonia një herë për gjithmonë të bëhet një shtet i të drejtës, të bëhet një shtet ku nuk do të ketë askush që do të jetë mbi ligjin, një shtet ku do të shohim se pas 11 dhjetorit të gjithë ata të cilat e shkelën ligjin, të gjithë ata të cilat menduan se janë mbi ligjin, do të duhet të përballen me drejtësinë ashtu siç kanë nisur proceset dhe që nga ai moment unë vlerësoj se në skenën politike do të jenë politikanë të cilët para se të kenë interesin e personal do të duhet të llogarisin në interesin ton të përbashkët dhe me këta politikanë unë vlerësoj se rrugtimi i Maqedonisë do të jetë drejt Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Ju mendoni se ka ardhur koha që Maqedonia, qeveria e Maqedonisë të ulet në tryezën negociatore me Athinën zyrtare dhe ta zgjidh çështjen e emrit. Keni bërë analiza ju në Besa për ta zëmë cili emër do të kishte qenë i pranishëm, gjithnjë duke marrë parasysh se në opinion deri tani kanë qarkulluar modalitete, formula të ndryshme të një zgjidhje kompromise që fillimisht do të zhbllokonte aderimin në aleancën ushtarake e më pastaj edhe drejt NATO-s duke e drejt Bashkimit Evropian duke kryer detyrat e shtëpisë. Vlerësoj se çështja e emrit, problemi i emrit, po aq sa është problem ndërkombëtar, ndoshta më shumë është edhe problemi i brendshëm i konceptimit të pronësisë së këtij shteti, se a është vetëm pronësi e komunitetit popullit Maqedonas apo është edhe e shqiptarëve dhe qytetarëve tjerë të këtij vendi. Që nga momenti kur do të ulemi të bisedojmë për i definimin e këtij shteti, që nga momenti kur do të ulemi të merremi vesh se pronar të këtij shteti nuk janë vetëm populli Maqedonas, por janë edhe populli shqiptar, ne do të duhet detyrimisht që të merremi vesh edhe për simbolet e këtij shteti, ne do të duhet të merremi vesh edhe për identifikimin e këtij shteti, edhe për emrin e këtij shteti. Prandaj vlerësoj se që nga momenti kur do të nis procesi i ridefinimit të këtij shteti, shumë lehtë do të jetë edhe çështja e zgjidhjes së emrit të këtij shteti.
Duke ju dëgjuar, zotë i Kasami, fitoj përshtypjen se nëse ju fitoni atër gjithçka do të nisë nga e para për jush. Ju duket e kapshme kjo? Vlerësoj... Do keni takat politik që proceset ti rikëtheni, sepse në platformën tuaj ju nuk hezitoni të rikëtheni edhe çështjet e privatizimit që janë bërë në fillim të viteve 90-ta. Vërtet që nëse i analizojmë rrethanat politike dhe nëse i fusim në prizmin e këtyre politikanëve të dështuar, të deri tani ishëm ndoshta bëhet e pa realizueshme. Mirë po, nëse analizojmë se tek shqiptarët e Maqedonisë, shkaku i kësaj mënyre të politikbërjes, pjesa më vitale, më kualitative, më e mirë, ka mbetur jashtë politikës dhe sot, përmes lëvizjes Besë dhe koalicionit rilindje me Besë, në sot kemi më të mirën e shqiptarëve të Maqedonisë në politik, vlerësoj se të gjithë këta procese janë të realizueshme. Sa kemi takat për realizimin e kësaj, unë do t'jap vetëm një shembull, se përderisa kemi si një mundësi të zhvillimit, të shfrytëzimit të miliona eurove të fondeve europiane, ne shohim se pjesa shqiptare e Maqedonisë, edhe pse më e nevojshme për thithjen e këtyre fondeve, nuk ka pasur asnjë investim të tillë, i cili është bërë përmes fondeve të tilla. Ne si Lëvizje Besës, si Koalicion Rilindje me Besë, unë personalisht kam qenë në vizit në Sloveni, në Maribor të Slovenisë, kemi nënshkruar një marveshje bashkëpunimi me një institut të mirëqen sloven, institut i cili ka përgaditur një master plan për zhvillimin e pjesës perëndimore të Maqedonisë të quajtur Korabi 2025, një master plan përmes të cilit do të ketë për çdo komunë shqiptare, që nga jashtë deri në Struk, projekte zhvillimore, projekte të cilat do të jenë në kuadër të një zhvillimi strategjik të kësaj pjese, projekte të cilat do të rrisin mirëqenjen, do të rrisin nivelin e punësimit, projekte të cilat do të rikthejnë pjesën shqiptare të Maqedonisë si një pjesë e zhvilluar. Dhe gjithë këto projekte... Do të thoni se aktualisht nuk ekzistojnë projekte të tilla? Ato se sa ekzistojnë projekte të tilla e ndjejnë shqiptarët e Maqedonisë. E dinë më mirë qytetarët. E dinë qytetarët. Prandaj ne vlerësoj se kjo të cilën ne e bëjmë, jo që tregon se ne kemi takat, ne kemi potencë, por tregon se shqiptarët e Maqedonisë e kanë kuptuar se vetmja shpresë në këto zgjedhje është koalicioni Rilindje me Besë. Pyetja e radhës, jemi në 5 minutat e fundit, është le të dëgjojmë edhe pikpamjen e partisë suaj, qëndrimin e partisë suaj, përsa i përket përcaktimit të këtij vendi, kur është fjala për politikën e jashtme. Deri tani është thënë se është përcaktim strategjik integrimi euroatlantik. Muajt e fundit, dy vitet e fundit, sikur shihet një rivalitet, le të themi, mes perëndimit dhe lindjes, kur them lindjes kam parasysh të saksoj praninë në rritje të Rusisë në këto hapësira. Pyetja për ju, zoti Kasami, nga duhet të shkoj Maqedonia? Asë është e diskutueshme rrugtimi Maqedonisë, sepse këte duan shqiptarët e Maqedonisë. Dhe kjo është integrimi në Bashkimin Evropian dhe në NATO, sepse vlerësoj se integrimi Maqedonisë në NATO do t'i siguronte Maqedonisë një siguri, një garancë afatgjate, kurse integrimi në Bashkimin Evropian do të rriste mirëqenjen e qytetarëve të këtij vendi si në aspektin ekonomik, në atë shëndetësor, arsimor, kulturor e kështu me radhë. Por kur jemi këtu, duhet të kemi parasysh që subjektet e deritanishme kanë vënë në pikpyetje këtë rrugtim të Maqedonisë edhe nga shkaku që ata nuk kanë qenë të interesuara vërtet për mirëqenjen e qytetarëve, por janë munduar që se si të keqpërdorin pozitën, se si të partizojnë në ekstrem institucione shtetërore dhe të përfitojnë personalisht. Prandaj vlerësoj se interesi i qytetarëve të Maqedonisë, veçanërisht shqiptarëve, është integrimi i Maqedonisë në BE dhe në NATO. Pranimi në familjen euroatlantike, zoti Kasami, në radhë të parë nënkupton edhe bërjen e detyrave të shtëpisë. Si rezultati mos funksionimit të shtetit të së drejtës, kemi pas atë që quhet krizë politike, kemi pas atë që quhet marveshje e
për zhinës. Kemi raportin e Komisionit Evropian për këtë vit, para ti ishte analiza raporti i Pribes, i cili ofron një diagnozë të qartë dërgjes në të cilën ndodhet aktualisht Maqedonia. Po ju lutem të dilni për tej petkut partijak. Çfarë mendoni se pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit, detyrimisht duhet të bëj klasa politike e këtij vendi me qëllim të zhbllokimit të këtyre proceseve të integrimit euroatlantik? Vërtet që ne si Lëvizje Besa jemi krenar që në fillim të shfaqjes krizës politike ofruan platformën politike ridefinimi dalje nga kriza. Dhe vërtet që një ndër pikat kyçe ishte edhe prokuroria, themelimi i prokurisë publike speciale dhe i një gjykate speciale. Vlerësoj se hapi parë i cili do duhet të bëhet nga elitat politike pas 11 dhjetorit do të jetë që detyrimisht të vazhdohet mandati prokurisë publike speciale dhe detyrimisht të themelohet edhe një gjykatë speciale e cila do të tregoj, do të jap mesazhin se nuk mund të ketë asnjë politikan, askush në Maqedoni i cili do të mund të jetë mbi ligje. Dhe po të arrim ne që të japin llogari ata të cilët kanë qenë deri tani të pakontestueshëm dhe ata të cilët kanë qenë mbi ligjin, vlerësoj se pastaj do të jetë një mesazh i mjaftueshëm që politikanët pas 11 dhjetorit të jenë të kujdesshëm me keq përdorimin dhe partizimin e skajshëm të pushtetit dhe institucioneve shtetërore. Vlerësoj se nëse i lejohet prokurorisë publike speciale dhe gjykatës speciale që të bëjë punën e vet, pjesa tjetër e rrugtimit ton dhe implementimit të gjitha kërkesave dhe kritereve që dalin nga procesi e eurointegrimeve do të jetë më i lehtë sepse pjesa tjetër pastaj mbetet një punë administrative. Fatkesisht, deri tani nuk ka pasur vullnet politik që është ndërlidhur me elitat politike të deri tanishme që ky rrugtim të përmbillet sepse në familjen e madhe europiane nuk lejohen keqpërdorime, partizime dhe më thonë dukuri të cilat na kanë ndodhur neve në këtë situatë veçanërisht këto 10 vitet e fundit. Dhe pyetja e fundit për Bilal Kasamin, kreun e lëvizjes Besa, a prisni që zgjedhjet e 11 dhjetorit të jenë ashtu siç i kërkojnë të gjithë qytetarët e këtij vendi, ashtu siç i kërkon edhe bashkësia ndërkombëtare, të lira, të ndershme, të besueshme dhe demokratike? Ajo të cilën ne ofrojmë si Lëvizje Besa dhe Koalicion Rilindje me Besë, është që këto zgjedhje të jenë vërtet zgjedhje ku votuesi shqiptar do të ketë mundësi që me vullnet të lirë të jap votën për cilin do qoftë opsion politik. Dhe vërtet që ne jemi të sigurt që me angazhimin tonë, me angazhimin e faktorit ndërkombëtar dhe forcave tjera politike këtu në Maqedoni, këto zgjedhje detyrimisht do duhet të jenë zgjedhje të lira, fair dhe demokratike, zgjedhje të cilat do të duhet të plotësojnë standardet më të larta europiane. Së më mbetet asgjë tjetër, zoti Kasami, post ju falenderoj që ishit mysafir në emisionin Zigzag të televizionit Art. Ju faleminderit gjithashtu, ju uroj sukses. Faleminderit miq të nderuar, gjatë orës që lam pas, ndoqët intervistën me kreun e lëvizjes Besa Bilal Kasamin. Ju njoftoj se nesër me fillim po në këtë kohë në orën 20:30 minuta, përballë me një do të jetë lideri i lëvizjes për reforma PDSH Ziadin Sela. Unë jam Seladin Xhezairi. Faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.